Ka dy lloj vizitash, vizita formale dhe jo formale. Shteti kur shkon pretes i ofron për të parën të gjitha ato atribute që i ofron një kryeminist, ministri i jashtëm ose kryetari i kuvendit ose niveli tjera të vizitave. Unë e pash njoftime që kanë qenë njoftime nëpërmes konsulatave dhe konsulatave. Konsulatat e kanë të ndaluar me ligj në çdo vend që të përfshihen në fushata elektorale, në takime elektorale edhe në takime që përfaqësuesit është ose shteti ose partia sekretare e partive të jenë pjesë e këtyre takimeve. Sepse edhe ligji për misionet diplomatike dhe ligjin që e ka çdo ministri jashtëm, duke përfshirë ministria jashtëm e Republikës së Kosovës, e ka të ndaluar që të përfshirë në aktet e cilat kanë të bëjnë në fushata dhe në ato se përcaktojnë edhe konventat. Pasi janë disa konventa, duke përfshirë konventën e Vjenës, që çfarë të drejtë kanë diplomatet dhe çfarë misionet kanë të janë të përfshira. Pra, ata nuk kanë të drejtë të jenë pjesë e këtyre takime, nuk kanë të drejtë të organizojnë takime, nuk kanë të drejtë të ofrojnë logjistikë për organizimin e këtyre takimeve, nuk kanë të drejtë të ofrojnë ndihmë për organizimin e këtyre takimeve. Dhe pra, konsulata në Frankfurt ka shkel ligjin. Konsulata dhe autorat që kanë dhënë urdhrin për me marr pjesë, jo konsulata për çdo, sepse edhe pse po themi konsulata në Frankfurt të morë. Kur flet për takimin e thirr, takimin me bashkëdhëtar, thotë që ftojmë takim me kryeministrin e Kosovës zonë Albin Kurti dhe zëvendës kryeministrin dhe ministrin e diasporës. Këta të dy mund ta kenë shfryzuar për po themi mesazhe elektorale, megjithatë thirrja është për dy individ që marrin pozicione të rëndësishme në Kosovë, njëri është kryeministër, njëri është ministër i jashtëm edhe e diasporës. Diasporës shumë mirë, po ministri i diasporës mund të marrin takime me drejtues të diasporës, jo takim masiv politik. Dallon kjo. Pra mund të jetë një grup më i vogël individ. Grupi i vogël përfaqësi që çon atribon kërkesat e tyre në raport me ato të cilat Kosovës të jetë prezant. Në mund shteti i Kosovës të që nuk ka qenë në shumicën e pyetjeve për mos më thonë asnjënin prezant, flasim për flamurin nëse prezenca e kryeministit vendit nën kupton që të jetë edhe flamuri i vendit. Jo, simbolet, po, në qoftë se ka aktivitetet që janë në pëthash. Ko janë vizita formale edhe jo formale përdorën simbolin. Në këtë rast nuk ka pas vizit formale, ka pas vizit informale dhe vizitat e cilat janë kamufluar me mes diplomacisë dhe aktorëve tjetër shëndronë në fushat politike. Kjo është, nuk e edhe ligji që marë patër, është reagimi edhe i ambasadorit, po që i Gjerman, sepse nuk lejohet që diplomati jetë përfshirë për drejt në këtë aspekt. Sepse diplomati ku shkon e në shkon një kodë të këtë ati shteti, gjatë shërbimit që shërbenaj për një vjetë, 2 vjetë, 3 vjetë, ose 4 vjetë, sa tjetë aty së në mision, dhe ka të përcaktuar me qëfar ka të drejt dhe qëfar i ndalohet. Dhe kjo i ndalon, të përfshirët edhe në fushatat e brendshme, të ati shteti, për shkakun Gjermania është në fushat, por edhe shteti pritet ku shkon ti mision, ti ofroj logjistik çdo zyrtari në këtë raport. Po, ai ka të drejtë të ofrojnë ndihmë, përgjegjësi, të japin informacione, të ndihmojnë zyrtarët e shtetit vetëm në raportin shtetëror mes dy palësh. Raportin shtetëror jo të partive politike. Jo, e kanë ndaluar. Dakor, të morë, se